për një vit. Dhe Ministria Financave është shpërndarësja këtij buxheti në të gjithë kapilarët e vendit. Pra, atëherë Berisha thotë, "I kam, po si ndjer?" Nëse si kalit ndjerin, e kasetat, e erotike, edhe dërheqet, sepse ka rëkoha që populli të dëgjojë të vërtetën. E të ketë transparencë në daljet publike të politikanëve të ndryshëm. Tani, Berisha thotë, nuk e njofë. Asë Mekanikalin, asë Agron Nezen. Tani, unë i thëmë Berishës, ministri i brendshëm, që i bjen bilbilit në parlament, sekretari i përgjithshëm. Flamur Noka. A e ka takuar zotin Neza? Pikrisht me datën 8 janar, po shpis Berishës. 8 janar, këtë vit apo pjatë? Të viti. Mm-hmm. Pa kësh problemi. Por Berisha kur nuk i bjen mirë për vete, e delegon për sesin të gjertë. Nuk e njëf. Dhe çfarë kanë biseduar, se s'ka rëndësi, e kanë takuar. Se kam mik, Unë e kam mik Agron Nezen. Po të kisha dashë, kisha takuar me Mekanikalin, s'po ka dashë asgjë. Çfarë kanë biseduar? Po pra, çfarë kanë biseduar? Na thon ata çfarë kanë biseduar. Na thon ata çfarë kanë biseduar. Pastaj Berisha u përpos që këtë mega skandal ta përdor për interesat e veta e për përfitimet për utilitarizmin e vet politik.